Që gjithani u shkua të pres e dhe misafirin e fundit për sot. Është një djalë shumë simpatik i cili ka rrëmbyer zamrat e audiencës për mes rrjeteve sociale, pra atje ku është shumë aktiv. Ai nga Kosova ishte larguar për në Gjermani kur kishte qenë veç 7 vjetë, derisa sot e sjell rëfimin e ti. Bashkë me neve, Besniku! Besnik, mirë se na ke ardhë. Mas pari mirë se ju gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ty që je në studio. A dulet shikat në kufi me të prit? O, Rani, shindol. A i shbu Rani, a? A ja bu një video babës me të po? Qysh? A ja bu një video babës me vërtetu? O, ja kalzova babët me foto, ja kum quket, me kamerë e thërshë. Dhe në fakt, kjo është një prish akove që ju dy e bëni me njëri tjetrin. Dhe si fillim, do doja dija se cilat ishin arsyet kryesore që u shpërngullet nga Kosova për në Gjermani, si që tash kur i kishe veç 7 vjetë. Arsyja kryesore është që babi o konë atje që një ku shumë gjotë, taj në ka morë mu edhe momin tem, edhe mu tërën tem, në ka morë dhe me thonë bashkim familjarë. E jena qëtaj që me 7 vjetë jëmë shku atje, që ju këmë kalëzua. Dhe dhëtë babi ka jetu në Gjermani, në ndërko ju keni jetu në Kosovë në një fazë. Po më duke cikur jeri pa babën, pa prezencën e ti deri në moshën 7 vjeqe. Në moshën 7 vjeqe. Dhe, si ishte asëkoj bashkimi me babin? Normal, se babi orde dhe shpesh në Kosovë, sa orë ka posë pëshim edhe nuk është që ka orë veç një herë në vjetë në Kosovë, më në vizitu mu edhe momin tem. Ka orë gjithë pëshim që ka posë, është gjithë 2-3 muj ka orë. Ama masë që më bashku me babin, nuk kom për mund një djenjë shumë e mirë. Edhe knatësia me e mirë, nuk kom që ka mujtë më ndodhë me mu, kërë më bashku me të dy prindrit. Ke qenë i ri, pa vazhdimisht që s'ke qenë shumë i vogël. E mban mend atë ditë kur ke shku në Gjermani? Kejt pak. Kejt pak. Gati se heq. Dhe cilat janë kujtimet në tua në Kosovë, deri në moshën 7 vjeqe? Nuk është që i kom posë kujtime shumë Kosovë, ama kujtimet më të mdoja që i kom posë Kosovë është me gjyshin tem, që kanë rrujet, që mëte. Me ta i kom posë raportet shumë të mira që u kom për mu, edhe thuja gati si babë në qatë kohën kër nuk u kom babë jam këto. Ta i kur im shkua atje, ka ndryshu ta i shumë sene. Po pavarësisht që gjërat ndryshuan, ju vazhduat ta keni lidhjen e fort me Kosovën, edhe shumë shpesh veni këto, vazhdojnë i thiruan i gjitha lidhjet fare fisnore. Mun këtë këtë sen me kam su babi që i për i kërim ka një vogël që mës me arru pe i kajt vi, edhe mës me arru kënë e këm familje, kënë e këm tafër me të mi, për babin tem është shumë një sen i rëndësishëm që me i majt lidhjet familjore. Po për ty, është e rëndësishme me imbajt të lidhje? Normal që është për mu shumë e rëndësishme, sa në gjitha përshim që e kam vinë Kosovë, vi me vizitu familjen tem, vi edhe me pove në të lindjen tem, ku jëmë lindë e jëmë rritë, qdo kotë lirë që e kam qef me shfrydzu me ta. Dhe flisë një shumë mirë gjuhën Shqipe, po vërsesht që jeni rritë në Gjermani. Dodoja dija se sa shpesh vjen në Kosovë edhe preferon pushimet me i kalu këtu sepse kur vjen njeriu në një mosh si kur preferon me i vizitu edhe vendet të tjera të botës edhe jo gjithmonë pushimet me i kalu veç në Kosovë. Vërtejt, normalën e zakonisht kam ma shumë qef me orë në Kosovë se sa me shku në ikon tjetër në pushimet se në Turki ose në ikon tjetër Kosovë i gjithdo 2 herë dhe në 3 herë në vjetë ka rase që vje dhe 4 herë në vjetë. Gogja shpesh përveshe. Po, sot kam këtë lirë. Qysh janë pushimet e tua në Kosovë? Pushimet e mi a jonë që i vizitoj familjet e mi, dalë me familjet e më këm qef kohën e lirë me shfrydzu me ta, me dalë, me këqyrë me shriku qytetet tjerë, me polë në isen të rejnë Kosovë, mu më ledhë se do mësë me familjen të më, që në pushimet e mi e në Kosovë. Dhe diri sa po vjenë në Kosovë dhe po e viziton kohë paskoj, po shenë ndryshime në Kosovë? Cilat janë ndryshimet më mdoa që i vrinë këto? Kom po shumë ndryshime, si për shembë dhe këto të njerës, atë janë Gjermani të na veçtojnë halu edhe tëngë, mos e zgatin, këto janë njerës të ma doshën se kër atë jetë na. Këto në mundesh me full me njerës, mundesh më lidhë në besejt me njerës të një mujnë, atë janë nuk i interesën kër kujna, edhe këjshime posë në derëm dherëve që shia e mirë edhe bitën e mirë. Është jeta më eftot, dhe nga ju që po vrejmë aktualisht, thonë që në Kosovë, si kur edhe njerëzit kanë fillu me jetu këtë dinamikën edhe nuk e kanë ndoshta ngrohtësinë që e kanë pasë ma herët. Apo e vrejnë ti këtë? Po. Qka po vrejnë më shumë? E vrejnë shumë, si du mos të njerëz që jënë ma qeltë me njënë i tjetërin, nuk jënë në shumë bydhën.
Do të ti nuk po e vrenë këto ndryshimet që thonë në Kosovë se po i përjetojnë, si do mësë të vjetrit, thonë asgjë nuk është si që ka qenë për para. Dhe i sëtë mësë më ka ndohë sanë, dhe i sëtë nuk më ka ndohë në e sanë që muna me thonë që kësa nuk më ka ndohë në Kosovë e ju më prejkë për që ti sanë, dhe i sëtë mësë më ka ndohë sanë. O cilat janë vendet më të mira të Kosovës për ty? Normal, vend lindja janë Mitrovicën edhe Prishtinë jam shpesh, kam këto hallat e tezat, jam edhe në Prishtinë shpesh, jam edhe në qytete tjera shpesh, po se Mitrovicë, normal që... Me Mitrovicën nuk e ndrën asnjë vend tjetër. Unë thash, je bërë pjesë e familjeve shqiptare, falë vedove që realizojnë në rjetet të ndryshme sociale. Po më duket rjetet sociale një platformë shumë mirë me prezentu vetën në gjitha dimensioret, në gjitha ngjyrat. Unë fatkeqësisht ja pata nisin hajgore me TikTok, për një prej dhe pata thijet njerë bobin temë. Jena konë me do shuk, jem konë edhe thash ajtë vishë për ajgore të thirë i bovin temë të këqyri që shpo reagën, e taj që ashtu ja kom njësë me vazhdu edhe me rjetët sociale, si për shembul me TikTok. Me gjithat, babi nuk është fans absolutisht i rjetëve sociale, jo, jo, jo. Dhe cilat janë kritikat kryesore të ti? Kritikat kryesore shpesherë ma bën rrujë se që apo qëtë, ose tash ja ke njësë me rjetët sociale rrujë ku po del, ku po hin, nuk ka qef që me bo jetën temë shumë publik në rrjetet sociale. Për që ka me ndonë ti që ishte pika kryesore, ndoshta që me e fitu vëmendje në audiencës? Unë në këtë sen nuk e kumë bo asë për audiencë, asë nuk e bëj për audiencë, unë në këtë sen e bëj. Me gjithat, në momentet kur ti publikon në rrjetet sociale, sigurisht e bëm për audiencën. Normal, ama unë nuk e bëj për shembul që me nëj me bo për audiencë, që me fitu pare, ose me bojmë varëm për qësoj pune që e bëj për mes TikTokut, unë shpesher ma shumë kom ma shumë kom knatësi kur të bëj një video me bobin temë se sa, për shembol, ku me di që bëj nëjë sen tjetër në kone lirë temë. Për cila është video më që sharake që konsiderën ti se i ke realizu me bobin? Video më që sharake për mua është për një prëllë që e kom bo me bobin temë, ose video e fundit për shkinën, që i kom thonë e pata thirë, i kom thonë që vë du me martu një shkinë. Po, unë e di që ka gjysa e videos, bobin nuk më ka besu në ashtra heq, po veq e ka vazhdu që ashtu, sa për mos më apri shefin, se bobi jam e din që une me kse rrace, une kur një tem, nuk po thëm kur kur amo për qitej, më thëm kur që me kse rrace nuk isha martu ose në ajsan tjetër. Me sërbë me ndonë nuk isha martu as njëherë. E vërtejt. Për shka këtë edhe të konfliktit që e kemi pas një si popull? Për se normale që u bo të nga shqiptarët në kone fundit, shumë i kom po dhe në rjetët sociali që me sërbë, me p*** për me sene vene, që qoj njëtë okej, gjithë në kush mundet me bo ato të vetën, që të kur që li të bënë ato që është për drejt e veta, a më në këtu, në fakt, i kishë në këtu sende, nuk ishë abo kërë me që u jetë me një serve. Kjo është sende normal. Pëse zgjede babin me nga smu kështu atëherë? Se me babin i kam raportet më të mira, unë në fakt nuk jam me babin temë si... E dhe babi që i nga kundër martesis me një serve, apo jo? Po, normal, normal. Shumë herë edhe që ta është në kone fundit, ma bënë rrujo me këm për full, rrujo me cëllën qikë për full, veç me shqiptare, ma mirë i ki punë, të din të radit e tua, të din të senet e tua. Gjithë shpesher ma bënë më ngu mu ma mirë ta qëtë me marë një shqiptare, në shpesë sanë një atë huj. Po të sigurisht je rritë në Gjermani edhe ke kriju me që atje, edhe dirisaj ke rrethin atje pa diskute mundet edhe me pas njeri u një simpati të nacionalitetit tjetër që nuk ka asë gjithë keqe besoj unë. Ajo është gjo nërmole, ajo është për mu gjo nërmole, se mujnë dodhë në fatit kër nuk i djetë mujnë dodhë që nështë edhe nëjë Gjermon këmuna me morë sinusë ose nëjë Turkë ose nëjë Arabe, amo unë personalisht, unë e qefi jam, ma para e kësha morë në shqiptare sinusë. Pika e parë është që në idin traditët e tona, idin që mosidh, idin shumë sene, se sa me morë një Gjermongë, për shemë dhe mi më jamësu këtë senet për në fillim. Duhet realisht me jamësu, po mësuhen. Di një të nacionalitetëve tjera që jam bosi shqiptare, që është e vërteta, i kanë mësu edhe traditat edhe ushqimet edhe gjithë qka. Kam edhe shumë shoqni shqiptarë, në fakt, atë janë Gjermoni që janë të fejumë, ose që janë lidhje me tjerë nacionalitete, po në personalisht në e di që e vetën veç për shqiptare dhe s'kisha menu me martu në tjetër nacional. Përveç që bën video të ndryshme me babën, e ke plan me uzgjëru, me realizu video të tjera? Njerë për njerë nuk më bo asë një plan tjetër, njerë jëmë të vazhdu qështo. Po ke me ndu ndështa këtë me e këthysi në një loj punë të ndën? Prej të cilës mund të kesh edhe të fitime? Nuk i di. Njerë jëmë të e bo si hobi mund të them, amo që të bëj me video për shemblë mi anis tash me YouTube, me qitë bobin të e më para kamera, këto se nësë bobi jam nuk më këshlo me i bo.
se nuk ka njëri që shtash edhe ma ere që ka qef me dollë publik. Po thuna, as një formë nuk bindet? Ke provu të pak të? Nuk kom provu, a mo e di që Bobi jam është kryfërës. Kërë thët po, është po, kërë thët ju, ju. Se zgodë shumë. Edhe shpesherë më ka thonë edhe për video që i kom qinë TikTok, se ka video që mase e shpërndojnë TikTok, ja ka dëzaj, shpesherë më ka thonë pëshie qitë video, se qitë fjallë ke full pak palidhe, ose nëj fjallë ku e kom thonë që së duf me thonë, ma ka po pëshie, pëshie, se e shuj dhe atë shpis tjetër, ja, ja, pëshie. E shpeshe që ata Bobi jam nuk ka qef që me qitë nëj sen me ftyra, nëjësër mas nëjësër me konë qytetë në Kosovë, me i full dikush. Si preferon Bobi jam këtu sene. Përveç që merresh me video, sepse ne i prej aty të njohim, çka tjetër bën në Gjermani? Unë punoj në Gjermani, punoj me elektro, që ato me Bobin tem, kom punu dhe tani me Bobin tem, tash jam të kry shkollë zanate, është një fardugoje që shesin sene, si market, që ato jam të kry një shkollën e zanatet edhe 2 vjetë. Për elektro, apo për diçka jetë? Jo, jo. Shkollën e zanatet jam të kry si shets. Që të jëmë të e bo njerë shkollën e zanatit, edhe njatë 2 vjetë. Edhe paralelisht je duke punu, e? Po. Si gjithë fëmijet tjerë që jetoj njashtë Kosovës. Por të pëlqen elektro, apo thjesht e bojnë si punë për të ndihmu babën? Jo, në e bojnë si punë për të ndihmu babën. Në dy punë që i bojnë, në e bojnë për të ndihmu babën temë, se e di që babi jem në sheka posa dhe shtirë kërë shku atje. Nuk kam qef me më bojnë varën pe i babi temë, ose faktikisht më nalë ose me dalë me lujë babi të empare, kur ko me dalë në ikon ose ko me bo në isen, kom qef që unë me je babi të empare, jo babi e mu, se menoj që jam një mush, ku unë e qëtash do në me bo diqka për prind mi, e jo prind e mi diqka për mu. Je ndejria, prap se prapis, ne ka mund gëzojmë shumë që e ke këtë mendësi, por nuk duhet me sforcu vetën shumë, sepse ka me ardhë kuha e ndoshta që krejt ke me i këthy. Apet, apet, po jetës nuk i djetë kërë. Nesër, mas nesër, mu i ndodhë diçka që nashtë ataj jëm të njëtën fajtorë, pëse se kom bo këto për print mi, që ata kom qef me bo për print mi, so ma shumë që muj, që i kom mundësi të mija. Dhe dhe tje prej atyre fëmive që respektu është mbi gjitha? Sido mos për print mi, për babin edhe për mamin. Po, jeni adaptu plotësisht me jetën në Gjermani? Po, atje jem shku në shkollë, e kom kryu edhe shkollën atje. Edhe shoqnin i kam atje në Gjermani, amo apet sa apet, për mu ma shumë knoqëna kur t'vinë Kosovë, se sa kur shkojnë Gjermani. Edhe pse i kam atje shoqnin, edhe pse një atje njerës që muj dalë me ta, muj dalë edhe më shotit, muj dalë edhe në sport që bëjmë futbol, i kam shoqnin e sportit ato. Jam pa më apet sa apet, si në Kosovë, kur t'vinë nuk knoqë në kërkon. Po e ke mëndu ndë njerë me u këthy në Kosovë edhe me jetu këto? Në plan fatë pëtësis nuk e kom bo kërë, me babin nuk kom full kërë për këtë temë, amo ku me nu paka shumë që me qelë në isen, me përhap në isen e... Po qka kishe bo nëse ishe këthy në Kosovë, qka kishe punu këto? Po që kjo problemi që nuk e kom bo halo në plan, se di. Po qka me ndonë që tregu i Kosovës ka nevoj si pas teje, prej asaj që shep Nuk e të nëndë, nuk e ke studiu këtë pjesë në është ta. Po, duke qenë se ti tha që si këtu nuk naqë është kërkonde dhe kështë edhe është më u këthy në Kosovë, që ka mendon për trinë që posjunojnë me dojnë mërgim? Ta është edhe për trinë këtu nuk ka jeta shumë e letë, se një edhe shumë këtu që më kalëzojnë për historinë e tymve, si për shembol që s'kanë ose ju ndohet në dim për i najsen, kanë qef edhe ata me bodi qka për print e vetë, këtu në Kosovë që është rruga pak se e vogël. Unë si mendim, gjithkosh mundet me bo ato që e merë si mendim vetë nga të zemre. Qëfar mendon të ja? Êshtë e letë me u adaptu në Gjermani për shambu të gjithë tri që vinë? Vore tash me so vjetë shkënde, se shkëm me 18 vjetë, 19 vjetë, ose 20 vjetë, ose edhe maj maj qëmë kime posë shumë zërë. Te i për zërë kime posë. Cilat jënë sfidat kryesore që njerëzit balafaquen dhe me cilë ti ke kontakt? Mas fori dhejtë e mësën gjuhen, dhejtë e mësën kërse din gjuhen të sëmë për nënsen. Së merë kërkosh në punë, e këto janë... Mundësh me bo punë fizike, cilat ndoshta dhe nuk kërkojnë gjuhë? A mosh zërë, rrallë dhe heqë. Ta shë kam bo shumë shtirë, se pa gjuhë nuk po të marrin kërkojnë. Dite së dite, bile mu komunikacion me njerëz, pa gjuhë së po të marrin. Êshtë shumë zërë, për shembol, për një ojri së në kutë temë, ose në moshë babit, është shumë zërë që mu adaptu në Gjermani. A nëse vjenë si vëgëll, si thmi, ki shonësat më të mira. Po, a ka njerës që ti ke taku edhe që kanë ardhë për një jetë matë mirë atje? Ka, kom taku shumë shqiptarë. Dhe qëfar thonë ata? Për do konë shumë zërë, amo dojnë dhe ju në adaptu. Ka edhe shumë shqiptarë që ju në këthyta i pas një kohë e qëkurt.
Dhe jam këtu i më kanë thonë, jo, në për mu këtë nuk e jetë, në këtë sënë që jetë me punu të në mujnë, me punu këtë në vitin për me shku në jarë vetë në Kosovë, për mu këtë nuk e jetë. Këj një shumë për tymve që jam këtu edhe në Kosovë edhe tash banojnë Kosovë. Po qëka i kishë zëgjëru të krejtë të rindë Kosovarë, cilë për në shikoj në këtë momente? Unë ju kisha zëgjëru të gjithve që më mënu me punu, ose në fakt më imojtë në ashtë edhe një 2-3 puna, ose një 2 puna më imojtë, se besoj që kur punojnë 3-4 antarë të familjes në shpe, besoj që edhe këtë nuk është edhe qa këtë që shpëthojnë, se ka edhe të familjes tem që punojnë ka 2-3 antarë në shpe, edhe dhe i sot kur nuk i kom një që po që ka isë gjithë shkanë të regë, dhe besoj që kur punojnë 2-3 antarë në shpe, është ma e lejtë. Realisht është e vërtet, edhe pse 2-3 puna është problem, do shta me imbajtë në Kosovë, nuk e kanë luksin si kur në Gjermani, për shambull me orarët të shkurtra, e gjërat të njashme, për shpesej që ndrojnë edhe këtu situata me kalimin e kozë. Cilat janë ambicjet e tua në profesion, qka dëshiron me e vazhdu tutje, ose cilat janë planet tutje tua? Në masfori e kam plan me kry që shkullën e zanate që jem të bo, me kry edhe taj mas 2-3 vjetëve nuk kam qef që me punu gjithë për dikën, taj kam qef me qelë nëj firmë tem, ose nëj firmë me babën që më bo, dhe më varëm për vete, jo për dikuj tjetër. Cilit do t'ishte biznesin do shta që ti me ndonë se i kishe dojtë zotë? Unë e kom pasë më plan me qenë me babin një firmë Simoler, atje në Gjermëni, edhe di që shumë pëntorë lypen Simoler, edhe besoj që kësha mujtë me bëtë diqka, sa e kom babin halotërije, sa e kom babin si krak, kësha mujtë me bëtë diqka. Po, a jeni fokusu në këtë puna, po e ndështë si një plan ajerë që nuk është kur gjë konkrete? Si një plan është. Kër të kryjë një herë që të shkollën e zanotit që jem të e bo, e kom taj më plan me vazhdu. Po, ndë një vajzë shqiptare, ke taku? Këm të ku vojza shqiptore plët, po nuk u bosen. Mendojnë që për ty është më e letë me e taku një vajzë në Kosovë me ma në Gjermani, apo me e taku shqiptare në Gjermani? Me që pa tjetër duhet jetë shqiptare për ty? Tash kjo tema shumë e zërë, se ka dhe në Gjermani që e full me tu, thot jo në kësho, në ashto, ma vjen Kosovë e shqitët ke tjetër vajzë. Nuk për në nuk për nga cmoj, asë të i vajzë... Si me ndëshidit këri tjetër vajzë? Po, ne kom posë shumë vajzë, për shembol, që vim për Gjermënije, këtë dolin tjetër, qëta tjetër, edhe ishe me 2-3 djemë, ta i të nashta jetë të full, me to i thuku jetë, thot jo, lojnë shpejëm. A te ashe që është në qatë qytetë për momentin ku je edhe te. Po, tu që është problem me ju besu vajzave sot? Po, problem shumë i malë. Se sot jenë edhe vajzë që thuj njën e duk shto, Pse për me ndonë kështu? Se i në orë në fakt një kohë që është e vërtet që vojzat presin ma shumë për i djemëve, a mo vetë nuk jepin sentë. Në nuk po thomë kërësa. Unë nuk pajtojmë realisht me ty. Unë e për shembol kur për vete nuk shumë. Barët farë eksperiencë ashke. Barët ashke të eksperiencë. Ama unë e për shembol kur nuk i shabot dhe sene që me dalë për shembol me shokët mi i denjë. Qëka i shko në rëndësishme për ty me e pas një vojzë shqiptare për me që ngruja jute? Së do mos respekti. Respekt ndaj meje, respekt ndaj prindve të mije, respekt ndaj familjes tem, se kur s'ka respekt, ato nuk ka as dashni. Edhe unë e menoj që një vojzë do të me ditë vetë që bënë një burë për vete. Se tashone nuk mund asoj me mësu e mi thonë, jom do të kjo pite, jom do të kjo gjo pite, jom do të kjo gjo pite. Unë e menoj që një vojzë do të me ditë vetë që bënë burën për vete, ose që shëmonë burën nga të vete. Unë besoj që është që momenti dhe se cilin normalisht të takojnë dikur personin cilin e ndronë me e pas krah vetës. Otën hitës. Unë të falindroj shumë që sot ke qenë në studio, të uroj shumë suksese në punën tënde dhe vazhdo të aduash dhe të promovosh Kosovën me aqë sa mundesh. Falindrej shumë, falindrej për ftesën. Ishtë në si që isha këto, falindrej për juve.